Ky është Hajdar Maldi me profesion agronom. Është 77 vjeç, por nuk rresht së punuari në serat e mbjella me perime, që disponon në fshatin Kosmaq. Ka 12 dynim tokë, tre nga të cilat me sera. Ai është I kënaqur me prodhimin dhe shitjen në tregun e shumicës të produkteve bujqësore. Ka filluar të rregullohet edhe tregu, për arsye se tregu bëhet kryesisht në Kosmaq. Prej ko vin të me marrë? Vin fugonat prej Tiranës, prej Laçit, prej Lezhit, prej Durrësit. Qojmë edhe në lushnje, kohët e fundit, si të mos këtë lakrën në salat, edhe duket diçka ma e lehtësume. La përderi sa rrim këtu, I në të knaqën. Më thojnë mu si del në fund vitit, që ose vini këtë unë edhe I shifni sirat pa punume, kam dalë kaq. Përdorimi I serave në zonën e Kosmaqit ndihmon fermierët të rrisin rendimentin dhe të zgjerojnë sezonin e prodhimit duke ofruar produktet e freskëta në treg gjatë gjithë vitit. Nga viti 2006 deri në vitin 2012 në Kosmaq u investuan rreth 12 miliard lekë tjetra dhe u ndërtuan rreth 800 lëm sera. Në Kosmaq sot janë rreth 75 zëtora të vegjël që punojnë tokën. Rreth 78 fugona transportit. Kosmaqi është një nga zonat e nën Shkodrës që mënyrën e vetme të të ardhurave e ka nga sektori bujqësisë. Tregu vendas është blerësi kryesor I prodhimeve.